Miliona njerëz në të gjithë Europën mund të mos jenë në gjendje të përballojnë ngrohjen në shtëpinë e tyre këtë dimër, ndërsa çmimet e gazit dhe energjisë elektrike rriten. Ekspertët, organizatat kundër varfërisë dhe aktivistët e mjedisit po parlamentojnë se pandemia e koronavirusit dhe rritja e çmimeve kanë intensifikuar një problem të gjatë lidhur me një kombinim të kostove të larta të energjisë, të ardhurave të ulta të familjeve dhe shtëpive që nuk janë efikase në energji. Ulumtimi I fundit I udhëhequr nga profesori Stefan Buzarowski nga Universiteti Manchester zbuloi se deri në 80 milion familje në të gjithë Europën tashmë po luftonin për të mbajtur shtëpitë e tyre të ngrota. Shumë familje janë më në rrezik sepse të ardhurat e tyre ranë dhe faturat u rriten gjatë pandemisë. Pandemia e bëri problemin edhe më keq, thanë ekspertët, sepse shumë njerëz po kalojnë më shumë kohë në shtëpi duke rritur konsumin e tyre të energjisë. Spanja, Franca dhe Greqia bën thirrje që Bashkimi Evropian të ketë një përgjigje të përbashkët në lidhje me rritjen e shpejtë të çmimeve të energjisë. Kjo nuk është një çështje që ne mund ta trajtojmë në nivel kombëtar, por kemi nevojë për një përgjigje të koordinuar europiane, tha ministria spanjolle e financave. Konsumatorët janë duke I ndier efektet në shumë vende europiane nga ngritja e çmimit të gazit dhe energjisë elektrike. Ministrat e BE-s u takuan në Luksemburg për të diskutuar këtë çështje. Deri më tani Franca, Italia, Greqia dhe Spanja po planifikojnë të lehtësojnë pagesat për familjet në nevojë. Zyrtarët e disa ministra të BE-s theksojnë se rritja e çmimeve është e përkohshme. Çështja e energjisë në BE lidhet edhe me debatet më të ndjeshme sa I takon varësisë nga gazi rus dhe si të vazhdohet me kalimin në energjinë e rinovueshme. Norma vjetore e inflacionit në 19 vende që përdorin euron u rrit me 3.4% në shtator, e nxitur kryesisht nga rritja e çmimeve të energjisë. Hera fundi që inflacioni ishte kaq I lartë ishte shtatori I vitit 2008.